para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Tashmë të gjithë e dini emrin e tij, pasi është njëri ndër reperët më me influencë në muzikën shqiptare. Por flasim për reperin Mozzik, i cili u bë shumë i njohur dhe i ndjekur nga publiku, sidomos nga të rinjtë. Don sa është kaq i famshëm, edhe ai ka raste kur është ndier vetëm, dhe këtë e ka shprehur edhe në një prej deklaratave para disa viteve. Vjen ajo ndjenjë, edhe pse kur mendohesh mirë, del që ke shumë persona rreth vetes që të çmojnë, thot Mozzik. Sa i përket jetës private, reperi thonte se është vetëm dhe se ende nuk e kishte takuar femrën ideale, por si që ka pranuar tashmë, ai është në lidhje me Lotina Hazirin, pra, sipas deklaratave të tij, ai e ka gjetur të dashurën ideale. Para pak ditësh, çifti shijoi edhe një palë pushime, ku gjendeshin pranë njëri tjetrit, ku dhe konfirmua lidhja mes tyre.